Keni vazhduar vetëm sot u bë. Është gënjeshtër e jotja. Na kena mi hap rrugën, la Limani edhe Mizeneli. Qysh dhe madhe, keni vazhduar vetëm sot u bë. Është gënjeshtër e jotja. Rruga La Limani nuk ka përfundu këtu jam me të sfidu për se cilën punë të La Limani. Për La Limani, shpësime s'po them s'ka ndodhur. Ka ndodhur shpësime. U bo një punë. A ka përfundu rruga, s'ka përfundu. Që kjo është që po thojnë ata. Dola sa përfundu. Kur të përfundojnë, dëgjoj çfarë të shkime. Nuk ka përfundu rruga La Limani. Mundu me bo politik, mundu me thonë projekt më me çfarë doni. Nuk ka përfundu. Na jena çdo, që qytet, që ato e kanë banesën. Nuk ka përfundu. Ali Zeneli, e keni ndërprer rrugën. Nuk ka përfundu Ali Zeneli deri për Dragaj, qysh dhe që është ai rruga tjetër nuk e keni bo. Ka qenë projekt krejt nuk e keni bo. S'u bo shpënsimi, keni bo për marketing politik, e keni shfrytëzu rregullën gjithçka. Mirë, po mos thuj e kena përfundu, se nuk ka përfundu. Unë jam të marrë personalisht edhe me La Limani edhe me Ali Zeneli. Edhe që kena, na kena mi hap rrugën, La Limani edhe Ali Zeneli, na kena mi bo. Na kena mi përfundu një rrugë, kena mi bo dy kyçje, edhe sa i përket La Limanit edhe Ali Zenelit. Jena këto, diskutojna edhe shumë. Faleminderit nënkryetar, po unë nuk lejoj të ndaloj jashtë vendit. Nëse keni diçka për raportin, raport me ja, po. As ki diçka në raport me pikën e rendit ditës. As në kryetari nuk foli për rend ditës. Po te nise ky bitisi Ja, edhe se ti nisi, çfarë është kryetari nisi, unë e Po reagova. lëna ki në raport me Veç po që qëllim reagova.